Re gabimi, nuk është se e zgjata, kupton, thash direkt, e bona, iku, isha i ti, maroj. Jenë dhe sene ndishme. Më kupton, sot me smut Gjibon, Gjestis, Luizin, pa marrë parasysh a e dën ti a se dën. E po kupton, a e bën një shako, audienca e dojnë ata. Për momentin janë fenomene. Dashtëm nas dashtëm. Nëse folim për vlera, nashta vlera kena na ma shumë. Po sa i përket për momentit kur, për momentin janë në qendër vëmendjes. Po, s'di sa je të kuptu. Jo, më të kuptoj, më vaj, të kuptoj. As nuk bën me sha tjetrin për mene temri tjetrit mirë sha motrën, se s'ka sha. As rob, s'ti ka sha. Ti kishte sha, shaje, po s'ka sha. S'ke nevojë me herë tjetër mos shaj fare vëlla. Filani po, filani, e ke nat ka bën 1000 xhezat, s'ke nevojë me sha vëlla. Jo, ma si gjas më ka bë, po që më ka bë. Po ha pra se s'ka bën gjë, burr. Rob shtëpisë s'ka bën si gjë. Jo, më nuk e ka shajt kur. Problemi është o Kazak, ti je pak më i ri se ne. Na jena rrit me atë dhe dashurinë edhe me qysh me thonë, me dashurinë për Shqipërinë. Si për na në Kosovë, po foli si për Lugin, Preshevë, Medvegjë, Bujanoc, si Maqedoni, si Malzi. Na vujna për shembull për më dasht juve. Kur e merr një ofendim për shqiptarëve Shqipërisë, neve na dhem zemër. Edhe preku më shumë. Po mirë, po ne o ti Fatmir as Po lene ti se në këtë rast kena sha ne, nuk kanë sha këto. E ke Po ta dhe që sha. Po mirë, një minut. Okej, po Fatmir, nuk është se du me të mburr ty as grupin e Kumanovës. Po pse s'ka dalë njëni herë me kur ju kanë, ju që keni derdh gjak, e keni mbyll jetën aty në burg për Shqipërinë, rëp të motra. Pse s'ka dalë njëni herë me fol për ju, vëlla? Kush ka dalë me fol për grupin e Kumanovës e ditan shqiptaria? Jo, flasim me i mbrojt në internet. Cila këto TikToka, këto TikToka, TikToka Gjiban, TikToka. Po leni më zemër këto shajnë me nanë motra, këta s'kan Po mi ba mirë, po pse për Fatmirin nuk dalin dhe për grupin e Kumanovës dhe dalin vetëm për Gjestin? Apo nuk ka klikime Fatmiri? Kanë dalë, kanë dalë. Jo, nuk kanë dalë, unë s'kam pa në një deri sot me dalë. Kanë dalë, gangsterat kanë dalë. Çunat Jo, jo, gangsterat kanë dalë. Atdhetar kanë dalë, që s'kan dalë kalamajt e bythës aty. Çfarë po na thu tash? Pas kanë dalë pesë kalamaj bythe. Jo, s'kan dalë kalamaj, Gjiban, nuk po flas për kalamaj, vëlla, po flas për këta TikTok. O Kozak, edhe Jozi ka fol për mua, unë e kam njoft Jozi para se një Big Brother. Shkën, në pak. Edhe kam raportet e mira me Jozi. Në rregull se shqiptaria jonë e bukur nuk ngrehet për ta, se nuk duan mi Kur u kon jo, kur u kon Jozi në Zvicër, Një sekundë të Fatmir të marrë. Këta nuk duan që t'i quajnë heroj e shqiptarisë, po duan mi quajt terrorista. Për mi quajt terrorista, duhet t'u lajnë shqiptarët që u kanë lënë në shtëpinë. Atëherë, kush e ndjen vetën, si që kam thënë një herë live, unë përkulem para juj, që unë s'përkulem as para Zotit nëse ekziston nuk ulem, Ta haj zemrën. Para këtyre për ulem, për respekt, Allah. se kanë sakrifiku jetën, kanë lënë fëmijët, kanë lënë gratë që shtëpia, e kanë marrë pushkën, edhe ja ku janë, gjysma janë tokë, gjysma janë në burg. Allah. Allah fat ju të lumë goja. Shqiptarët e vërtet që i duan tash keni takojnë të burgu. Kurse shqiptarët në version kinez i ke këtu në të tjera. Në rregull këta? Po Kozak, unë kom munu, je munu me nejt pasyre popullit, o Kozak, se me dashtë edhe unë e di shumë keq, edhe mos më keq, për Zotin e mi. Po jo, më baj se nuk shkon ty ashtu. Po. Qëro Kozak, na folim për shembull për Skënderbeun, folim se ky heroj i shqiptarisë. Rruga vazhdimësia e Skënderbeut, sakrifica e familjes Jashari me 56 anëtar të vet. Bravo, të lumë goja. Dhe jena një. Nëse ti e bën një gabim, atëherë mu më detyron me mojt një farë distancë me ty. Kozak. Po. Po shumë mirë me Kozak, son të ke rasti me gjuhë me mësu të sene. Ma mirë është me të pas Kozak me të bo konak ty se me të pas hasëm ty. S'di sa e Jo, kam më kuptojmë, kuptoj vëlla çfarë thu, po. Unë të kuptoj jam njerëzit i natosën në Kozak. Ti je në një Po pozitë. mirë, ma, i natosën njerëzit, po ka që... Po jo, jo, po do të kthej përgjigje o Xhiban, po si unë vetëm dëgjoj, po unë do të kthej përgjigje se unë Nuk je tu fol me kalamajt e bythës tu, je tu fol. Po jo, unë unë duhet me fol o Xhiban. Tani unë dëgjoj, po dhe kthej përgjigje. Jo, jo, gjo. Do të përgjigje këtij, po përgjigje që më tha para një ore, t'ia kthej mbrapa dy orë. Je gabim, o Kozak, po dëgjoj. Po jo, mirë, okay, duhet me ngju, po duhet me akthy dhe përgjigjen në kohë. Jo, s'ke nevojë. Nuk ke nevojë.